Pa tjetër që e kemi shumicën, është presim, presim zbatohen vendimet e organeve të partisë. Ne kemi marrë një vendim në këshillin drejtues që të njëjtën kohë është edhe komisioni kadrovik i partisë. Dhe sot veç duhet të implementohet ajo që e ka marrë si vendim Alianca për Shqiptarët. Ajo që ndodhi në Brëm në Manov. Si e komentoni, për shkak se nga atje u deklarua se janë nënshtruar 85 kuvendarë, të paktën si që ata pohuan. Dëgjoni, kuvendi qendror mbahet nesër. Ai që me statut e thret kuvendin qendror, është kryetari i kuvendit qendror. Dhe tani, këto lloj formash të tipit, do bëjmë një tubim dhe nga tubim ta bëjmë kuvend dhe ka kuvend bëjmë lidhjet kryesisë qendrore. Janë gjeste jo serioze që në fund ditës mirë është që i nxjerrin fytyrat e vërteta të atyre që realisht janë puçistët në parti. Mendoj që s'ka ndodhë në historinë e sistemi shumë partijak në Maqedoni, që ai që është në krye të partisë të bëj hapa të cilët i ngjasojnë ndo një fraksion. Apo? Dhe është e çuditshme që kryetari partisë po shëndrohet në fraksion. E fjalët e tjera, nesër mbahet kuvendi qendror, unë dua të rezervohem nga kualifikime të llojeve të ndryshme, por realisht unë e kam thënë edhe në paraqitjen time të fundit, s'kam dash shumë bëj zhurmaxhiun me deklarime publike, edhe ju si gazetar keni kërkuar që unë deklarohem, por realisht kam parapalqy heshtin, në mënyrë që të mos e nxis procesin më tepër nga ajo që po bën Zoti Taravari, dhe realisht unë e thash në një paraqitje që ky mundohet ta kontrabandoj partinë. Jo për interes partisë, jo për interes popullit, por interes të nevojave personale që koha do të tregojë që e ka vetëm për nevoja personale. Por Alianca për Shqiptarët është aty, është e fortë. Të tjerë ato janë që e kanë bërë Aleancën për Shqiptarët nga hiqi në një parti të madhe, dhe ato që e kanë bërë dhe e ruajnë me shumë fanatizëm, dhe Aleanca për Shqiptarët krye lart do të dalë në zgjedhje dhe do të arrijë rezultat. Kam edhe një pyetje të fundit. Prisni që nesër Taravari të vijë në kuvendin që e keni thirrur? Unë e kam thirrur, si çdo antar tjetër të kuvendit qendror me ftesë publike. Është çështje e tij, a vjen as vjen, normalisht vendin e ka aty që të vijë. Faleminderit.